Grecia i rikthehet çështjes së kufirit dritar me Shqipërinë dhe sipas zëvendës kryeministrit dhe ministri i jashtëm Evangelos Venizelos, mes dy vendeve duhet të nisin bisedimet dhe se ratifikimi i saj do të jetë një nga prioritetet e ngushme të diplomacisë greke. Me Shqipërinë prioriteti ynë bazë është rikthehemi në procesin e ratifikimit dhe sankcionimit të marrëveshjes për zonat dritare, pas bllokimit nga gjykata kushtetuese e Shqipërisë ka deklaruar ai. Deklarata është bërë para Komisionit të Politikës së Jashtme dhe Mbrojtjes në Parlamentin grek. Ai gjithashtu ka folur edhe për marrëdhëniet me Kosovën, për të cilët ka thënë se ato do të shqyrtohen në dritën e zhvillimeve të reja të dialogut Prishtinë-Beograd. Sipas tij janë gati të presin Athinë hapjen e zyrës tregtare të Kosovës. Sa i përket marrëdhënieve me Maqedoninë, ai ka deklaruar se Shkupi duhet ta shohë Athinën si partnere dhe si derhyrëse drejt integrimeve euroatlantike.